Në këtë 10 vjetor, Shqipëria, Republikës Shqipërisë, ka vendosur të japë titullin e lartë të dëshmorit Atdheut për të katër dëshmorët e protestës paqësore të 21 janarit. Drejtësia për 21 janarin është e pa përfunduar, largë së qëni e përfunduar, por duke ngatruar nga ana tjetër kohën. Nuk jemi sot dhe nuk jemi qysh në fakt prej vitit 1990, në një kohë kur politika, partia apo partitë që qeverisin, qeveria vet apo kryeministri mund të bëjnë atë që i takon ta bëjë drejtësia. Parlamenti nuk bën gjyqe dhe nuk jep vendime gjyqësore. Qeveria nuk bën rolin e prokurorisë dhe as ministri i drejtësisë, as kryeministri nuk mund të ngrenë akuza penale për t'ia çuar gjykatës partisë. Është drejtësia që i bën të gjitha këto.